Ne shqiptarët dhe durimi janë si një gogël në litar. Ta zgjidhësh nuk e shanse. Ta presësh pret litarin e prish fare, ndërkohë që ta mbash ashtu, as nuk i hyn në punë as njërit. Pra, ne shqiptarët raportin me durimin e kemi shumë të komplikuar. Imaginojmë, nëse njerëzit do ishin krijuar në një fabrik, unë imaginoj që kur ka ardhur porosia për të krijuar shqiptarët, ai putori që ka rastis në turn, sikur ka qenë i dremitur, a ku dëgjon ka qenë në gjumë, ka ra koka aty ke butonat, ka shtypur koca butona që i ka çaktivizuar komplet durimin shqiptarëve dhe i ka dyfishuar nervat. Po, imagjinoni të jeni në aeroportin më të madh të botës, ku rada e hyrjeve të jetë deri në 100, jam i bindur që gjithsesi prej nesh arrin ta dalloj ku është rada e shqiptarëve. Po, sepse të gjithë janë duke mbajtur radhën vertikal për 1. Kurse radha e shqiptarëve është horizontal. Vetëm 1 dhe të gjithë janë duke shtyrë njëri tjetrin, çu kush do hyj më para. Përveç kësaj, më thoni, sa durim ka një prind shqiptar për t'i mësuar diçka ose për t'i shpjeguar diçka fëmijës së tij? 0. Do të thonë, ai mund t'i thotë, "Bab, mos e bëjmë atë gjë." Pse e thotë fëmija? O mos e bëj ta dashin mbrapsht aty, ti plaza qurrë të murti bëra flamur. Mos ma zgjat, ma pse, kaq po them, mos e bëjmë edhe pik. Iku. Mbaj mend kur isha klasë parë un, po mësonim gërmën S. Po normalisht ishte çike vështirë kjo dhe un nuk është se dia ta bëja mirë. Dhe shkoj në shtëpi un për të bërë detyrat e shtëpisë dhe mami që më erdhi si për kokës, shoh edhe, ha të kishin mami. Bëje S-n aty. Ha, bëje. Pa pra bëje S, dhe kaq e thjesht, bëj. Ha mo bëje S, bëje aty, bëj. O ma, buçi. Po mos bërtit më i ma se unë nuk di ta bëj, jo se nuk gjë nga veshët. Mirë kjo po, nuk guxoj të jem me gjyshen vetëm në shtëpi dhe të më bjerë telefoni. Se sa bje telefoni, alo. Kush është? Mirë vla, si jeti? Që nga shok, se i the vla. Kush shok është? Qa do? Jo, nuk jam në punë sot, jo, jam pushim. Që nga puna? Po, kush është e tërbarë, pëthuaj e gjyshes, kush është? Po ja, do vi pastaj, do vi. Ore, kush është, po kush është? Ma thuaj mua kush është, jam për merak. Nuk duron dot 5 sekonda, mre, sa ta mbyllun telefoni dhe ti them se kush është. Jo se do t'i ndryshoj në një gjë në jetën e saj. Kot mo kot, e ka kështu. Ore, i hyn krimbi, mor. I hyn krimbi edhe... Do t'a testosh durimin e një shqiptari, thuaj kaq. Do të them një gjë më vonë. Qa gjeri? A mëse ta the më vonë, s'ka... Jo, po ma thuaj për mirë apo për keqë? Po ta the më vonë, më për s'ka rëndësi. Po jo, më thuaj, ka lidhje me mua apo me ndonjë tjetër, këshu... O vla, të thash do të ta the më vonë, kaqë. Po jo, si më vonë, po ti mos ma kishe thënë fare, po mirë. Më mirë mos ta kishe thënë fare, kaqë, po tani e qove direkt tuti, qove dhe në fund, ma thuaj. Ma thuaj se nuk e lë krimi, more, nuk e lë krimi, e se pa mundur. Por ama, ne shqiptarët kemi dhe antivaksinën. Ne durojmë politikën, po nuk durojmë dot semafori në trafik. Ne durojmë të videmi, po nuk durojmë dot 4 sekonda reklam në YouTube. Ne durojmë pa drejtësit, po nuk durojmë dot të rim pa wireless. Ne durojmë të rim pa pun, po nuk durojmë dot të rim pa kafe. Ne durojmë të rim pa të ardhme, po nuk durojmë dot të rim pa lafe. Sepse durimi është një farë që do tokë të mbilet, të uitet, do punë që të rritet. Ndërkohë që neve e kemi lënë bujësinë dhe nuk kemi nerva as ta mbjellim, as ta uisim dhe as ta prashisim. Pra, me pak fjalë, ne nuk kemi durim të mbjellim durimin.